Mirëmbrëma zonja dhe zotri, të nderuar shikues të Radio Televizionit 21, jeni me emisionin Klik. Vazhdon të komentohet në mënyra të ndryshme takimi i zhvilluar dje në Bruksel midis kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit e Serbisë Aleksandar Vučić. Zyrtarët e partisë në pushtet vetëvendosjes e kanë quajtur këtë takim të kryeministrit të dinjitetshëm, i cili sipas tyre e mbrojti Kosovën dhe bëri një kthesë të madhe në procesin e dialogut. Por si është opozita dhe shoqëria civile këtë takim? Me mua sonte në studio është e ftuar antarja e kryesisë LDK-s, zonja Besa Gaxheri, mirëmbrëma, mirëserdhe. Faleminderit për ftesën. Po ashtu Faton Abdullahu, zyrtari i Partisë Demokratike të Kosovës, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Politologu Arbnor Sadiku, mirëmbrëma, mirëserdhe. Faleminderit. Ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë kemi antaren e KDI-s, Institutit Demokratik të Kosovës, Jeta Krasniqi. Mirëmbrëma Jeta, mirë se erdhe në emision. Mirëmbrëma, mersi. Atëherë, kërkoj mirë kuptim, zonja Krasniqi, për shkak që po filloj me zonjën Gaxheri, si e pa takimin Kurti Vučić në Bruksel? Pa me dyqe, ta themi, këtë së vërtet dialogu për Kosovën është një gurë në qafën e vjerë, në qafën e saj, e imponuar nga administrata ndërkombëtare, e që vërtet janë bërë shumë vite, dhe vërtet Kosova me këtë temë ka humbë shumë në aspektin edhe të zhvillimit të saj të mbrendshëm, por natyrisht edhe në aspektin e politikës së jashtme. Shtuar kësaj, duke pas parasysh që dialogun kemi pas të bëjmë me një shtetë si që është Serbia, që s'ka qenë asnjëherë korrekt, dhe që është një shtetë me përfaqësues të saj, që kanë qenë pjesë të luftës së të mërshme që është bërë në Kosovë deri në gjenocid. Dhe të shkosh të bisedosh me personalitetet e caktë të tila nuk është fare lehtë. Pa e mohuar, shpesh herë, ose gati gjithmonë, përfaqësues të institucioneve të Republikës Kosovës që vërtet duhet të pranojmë që shumë shpesh nuk kanë qenë të përgatitur, herë ndoshta për mos provojën e vetë Kosovës si shtet i ri, herë për gjërat e caktuara, shantazhet e caktuara, dhe më e keqja është se ne jemi munduar çdo parti politike të mos ta ruaj kontinuitetin e qeverisë së shkuar, por gjithmonë thirret në deklaratat populiste, si që kemi rastin e tash, edhe ma shumë elektorale, e që kjo vërtet në dëmton shumë dhe është e papranushme. Ne natyrisht që duhet të pjekemi më në fund dhe duhet të adim se çështjet ndërkombëtare, sidomos specifika e shtetit Kosovës, donë kontinuitet, donë pjekuri politike, donë koordinim partive politike. Ne shumë shpesh kemi dëmtuar qeverin, jo s'po flasë për këte aktuale, por dhe ishë qeverit nga opozita. Dhe me thonë sepse kemi menduar se duhet ta luftoj me çdo kusht qeverin. Dhe natyrisht tash koha është, prandaj po e them këte, duke pas parasysh se tash Lidhja Demokratike Kosovës është në opozit, por edhe pse opinioni e njef Lidhjen Demokratike Kosovës, me gjithate po du me theksu se ne nuk mund dhe nuk duam të sjellim si që është sjellë vetëvendosja në opozit. Dhe ka bërë dëmë, por asot nuk mund të heshtim me qëndrimit, apo me pozicionimin, apo me deklarimet e deklarimet naturisht, deklarimet e kryeministrit Kurtit. Prandaj, duhet, ne kemi ofru ndihmen tonë, Zoti Kurti sa përsyë fa që i ka thirë partit politikë opozitarë në takim, dhe Lidhja Demokratike Kosovës është përgjigjë, i ka ofru platformën e saj për dialogun, dhe natyrisht që në këtë aspekt Zoti Kurti nuk ka qenë korrekt, por nuk ka qenë korrekt, nuk është marrë parasysh sugjerimi i LDK-s? Jo, natyrisht sepse unë e thash është bërë një ftesë ndoshta për sa për sy e faqe, dhe ne thash e pa, se edhe kur është nisë, Zoti Kurti ka thënë nuk po shkojmë me vazhdu dialogun, por si pas ti po filloj me dialog të ri, që për mëndimin tim dhe Lidhjes Demokratike Kosovës është jo vetëm gabim, po e papranueshme. Ne ashtu kështu kemi zgjatë këtë dialog shumë, është i sërgjatur. Dhe ne nuk duhet të ja lejojmë vetes që me fillu një dialog të ri. Ne duhet dialogun tash të vazhdojmë me vetëm në pikë, me njohje.
Dhe nëse mu edhe këqëta me shtu, sidomos, ndoshta ajo dosh ta shfrytëzoj zot Nikurti deklaratat e tij dhe ardhen në pushtet se si ka ardhur, sepse edhe faktori ndërkombëtar ka përcjell deklaratat e zotit Kurti. Prandaj është dosh për herë të parë spaku, tash mi përdor ato deklaratat e tij, të cilat ka thënë se nuk do të shkon me dialogu me Serbin pa kushte caktuara. Spaku njërën nga ato kushte që ai ka deklaru dhe i ka fitu votat në emër të tyre, është dosh ta përdor kësaj radhe në dialogun në Bruxelles. Nga ona juaj, zotë Abdullahu, si e vlerësuat, si analizuat, çfarë kuptimi pat për juve si PDK dhe për juve si zotë? Po, shiqoni, ka shumë gjëra për të thënë dhe mirë që jemi takuar për të vlerësuar një situatë të tillë, një ngjarje, një takim, sikur ndodhi ajo në Bruxelles. Mendoj se nëse konkretizohemi më shumë në atë çfarë ka prezentuar atje Qeveria Kosovës, përkasisht zoti Kurti, ato pikat që i ka për mu në një farë mënyre, pra jo nga përmbajtje, por në anën tjetër ishin risi në kuptimin që ai si qeveri as më heret, as ditëve të fundit nuk e ka bërë hall këtë çështje me asken tjetër, pra as në kuvendin e Kosovës, as me opozitën, e gjë që është kogja brengose si duket, nuk e ka bërë hal as me administratën Biden. Spaku kështu kriot për shtypja, jo veç një indicje, po dhe në fakte, edhe atë që farë thot ambasadori Kosnet tash krejt vonë. Pra, kur e ke një qasje tilë, gati sekrete, kur kjetë parasysh se që farë ke bërë duke akuzuar qeverit e ndryshme, se nuk janë transparente, atëherë çfarë ti thuhet asaj që zoti Kurti ka ftuar opozitën. Pra i thot opozitës, si kundër e spjegoj zonja Gazhiri, po, që e ka bojkotuar takimin me kryeministin, kur ishte ftuar. Po dhe ka shumë sens, konsideroj on, pse zoti Hoxhaj e ka bërë një gjë të tillë. Shiqoni, qasja e zotit Kurti me dialogu dhe jo vetëm me dialogun është një përpjekje që proceseve të njëjta ti për nga përmbajtja ti ve emën tjetër për të bërë spektakël, për të thënë se ka ndryshime, pra emërtime, bile po habit na pse dialogu të spejaxhon edhe naifar me janë gjitë naifar emni mohabeta komunikima ndryshe për nga forma, po përmbajtja është e njëjtë. Dhe nëse nuk është, e pasak nuk është, ajo çfarë thot zoti Kosnë, thot se gjërat duhet të vazhdojnë, nga se ke obligime që të vazhdojnë. Po ti kthehem kësaj teftesa opozitës kur bëhet. Shiqoni, qasja kësaj qeverie, e vetëvendosjes që e konstituon këtë qeveri, me vite tëra, ndaj të gjitha partive politike në Kosovë, po thuaj se pa përjashtim, ka qenë jo vetëm përjashtuse, jo vetëm dëshkuse, po dhe akuzuse, du me thonë, ka akuzu PDK-n, LDK-n, Aleancën, të tjertë për tradhti kombëtare. Jo që ju s'po dini kur po shkoni me bo dialog, po ju djeni djallëzor, po bashkunoni me Vučićin, po doni me nda Kosovën, po e shitni tokën e të tjerat kësaj natyre. Pra, kur ka një qasje tilë nga kryeministri, është shumë e pasin qertë mandet t'i thush kësaj opozite, që deri dje ke hedh gure drumbitet, t'i thuash hajde tash bohemi bashk kundër Vučićit, apo t'bohemi bashk që t'nxjerrim përfitime për Kosovë. Po, LDK-ja dhe AK-ja këshin shprejka të shmeri dhe kanë shkuar në takim, por si që tha dhe zonja Gaxhiri, nuk janë marë parasysh sugjerimet, apo... Po, e di saksisht se jam këtu për të folë për Partinë Demokratike, e di që Lidhja Demokratike ka shku, me sa e di, ka thënë që më nuk do të shkojmë, për që është jenë në fjallë. Pra, qasje tjetër ka zgjedhë PDK-ja që të mos shkoj fare, e vetëdijshme për qasjen që ka pasur dhe që vazhdojnë të ketë ndaj jo vetëm PDK si parti, ndaj mendësis e cila është zhvilluar kohë të gjatë, shiqoni, edhe PDK, edhe LDK, edhe të tjerat parti, kem qenë qeverin format ndryshme, ne vazhdimisht kem komuniku, kem bisedu, kem dialogu me Serbin. Si ku e tha zonja Gaxhiri, kanë qenë shumë të vështira,
por të mos harojmë në mënyrë të vazhdueshme, të gjitha këto qeveri kanë qenë pragmatike dhe fleksibile dhe kanë pas shtytjen dhe përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nëse dikush mendon se është risi, epok e re dhe do e bëjmë ne duke ja imponu agendën e Kosovës, edhe Balkanit, edhe mendësisë evropiane, mu ma mërmenja që është avanturizm politik, edhe është populizm tipik politik që po ndodhë. Edhe me këtë po e përfundoj, kam përshtypjen kur Zoti Kurti po flet me Vučićin, faktikisht nuk është duke folur konkretisht me Zotin Vučić, presidentin e Serbisë, ai po flet me militantët e ti, këtu në Kosovë, që atyre t'ju pëlqej, që ata thonë, sa krenar po njihemi me Zotin Kurti, sa mirë po na përfaqëson, sa mirë ja bëri kështu ashtu Vučićit. Përmbajtje është, sa do t'fitoj Kosovë në krejtë këtë. Qartë, kërkoj mirë kuptim, Zoti Sadiku, për shkak që do t'a inkuadroj jeta Krasniqin, drejt për drejt. Nëse po më dëgjon, zona Krasniqi keni bërë hulumtime, analiza në kuadër të procesit të dialogut, disa herë ju si Institut Demokratik i Kosovës. Po më intereson të di cili ka qenë feedbacku nga ky takim që u mbajt dje midis kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić. Çka arritet të kuptoni se është ndryshe ky rifillim, ky takim i këtyre i Zotit Kurti për herë të parë me Zotin Vučić? Tani, duhet thuat që kjo është vetëm takimi i parë në mes të kryeministrit Kurti dhe presidentit të Serbisë Vučić. Ajo që farë tha dhe Zoti Lajçak e përmendi që kjo është një kapitull i ri i procesit dialogut, pra ishte dhe kjo fraza që ai përmendi dhe fjallet që përdori, për të thënë që është një kapitull i ri i këti procesi. Ishte më së prishme që kryeministri Kurti do shkonte atje në këtë takim me tezat e qeverisë së tij, të cilat do të shpaloste para qoftë presidentit të Serbisë, po qoftë edhe ndërmjetësuesit të BE-s Lajçak, dhe do të tentonte që të shtypte përpara opinionet e tij apo vizionin e tij se si duhet vazhduhet përpara me këtë proces. Fillimisht, zona Krasniqi, a ju duket korrekte apo e drejt që Zoti Kurti ka shkuar në Bruxelles pa pasur një platformë, një konsensus, keni bërë thirrje ju vazhdimisht se KDI që të ketë konsensus, platformë, të ketë qartësi në procesin e dialogut para se të rinisë ky proces? Po, është vërtet, ne kemi bërthirje, ne kemi bërthirje dhe kuvendin të Kosovës në fakt që të ftoj Zotin Kurti para saj të shkoj në Bruxelles për të raportuar në kuvend për çfarë do të flasë në Bruxelles dhe cilat do t'jenë ato tezat, pritshmërit e palës kosovare, pra cila është platforma e palës kosovare në këto bisedime. Ne kemi parë Zotin Kurti të ketë shkuar në kuvend me iniciativen e ti, po s'kemi parë në fakt që kuvendi veta ketë ftuar Zotin Kurti, dhe në shpresojmë që opozita në këtë ras, nëse jo veç pozita, apo të paktën opozita të aftoj Zotin Kurti tashmë që a e shkësyer, apo pritët këthe në Kosovë, për të raportuar me ato qëfar është diskutuar. Ne kemi përthire të vazhdushme, është mëse qartë për konsensus, pasi e kemi konsideruar që kjo është një qështje shtetërore dhe duhet shijet për te politikave ditore. Pasi e kemi parë në këto 10 vite që pushtetë ndryshojnë, partitë politike ndryshojnë dhe dashë e padashë, ashtu si që thazë zonja Gaxheri, kjo është një peshë e cila i takon, i vjen rada se cilës parti politike për ta marë për sipër, pranda e është mëse nevojshme që ndërtohet ai konsensus politik, sepse duke që ka dhe një gatishmëri dhe një presion edhe ndërkombëtar që kjo çështje të përmbyllet. A vlerësohet që ky proces ka rinisur nga e para, siç thonë qeveria, po është një vazhdimsi e asaj që ka ndodhur deri më sot? Sepse ka deklarime nga pushteti që ato marrëveshje duhet shqyrtohen, që janë arritur më parë, a mund të zbatohen? Por nga Brukseli thonë që janë të padiskutueshme që të zbatohen nga të dyja palët në momentin që janë nënshkruar. Tani, nuk mund të pretendojmë që mund të ketë një rifillim në pikën zero të një procesi që është 10 vjeçar. Sepse procesi tashmë ka kaluar në disa faza. Mund të pretendojmë që qeveria aktuale do të mundohet të japë formën apo vizionin e saj. Se sa do të arritë ta formsoj atë, pastaj i mbetet normalisht akterve ndërkombëtar, i mbetet edhe palës tjetër Serbisë, pasi diskutojmë, po mbi të gjitha i mbetet edhe aftësive negociuese dhe strategjisë që ne do përdorim si Kosovë.
Ne kemi parë që dialogu në momentet të caktuara ka marrë forma tira, pra nuk ka vazhduar njësoj. Kemi parë që në faza fillestare ka qenë teknike, pastaj është bë politik, pastaj është bë procesi normalizimit. Nga ai procesi që ishte për arritjen e marrëveshjeve individuale, kaluam në një proces ku tentohej për një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe diskutoheshin disa tema. Pra, vetë dialogu nuk ka qenë njësoj, nuk ka qenë statik, edhe ai ka lëvizur dhe mund presim nga qeveria aktuale që t'i jap formën e saj, por unë nuk besoj që ne mund të pretendojmë që do ketë një rifillim në ato që të ketë pikë zero. Kur flasim për shqyrtim të marrëveshjeve, besoj që duhet ketë edhe më shumë qartësim rreth asaj se çfarë po do dhe qeveria kurti të arrijë me këtë. Pra kur flitet për rivlerësimin, rivlerësimin për të rinegociuar apo për të anuluar. Duhet kujtuar që është vërtet që ende kemi diskutime rreth asaj se sa është numri i marrëveshjeve. Pra herë thuhet 33, herë 35, dhe kjo ka të bëjë me natyrën apo statusin ligjor të paqartë të këtyre marrëveshjeve. Po e dim në të njëjtën kohë që marrëveshja 2013, pra marrëveshja pare parimeve, është marrëveshje ndërkombëtare për palën kosovare, sepse ne kemi ratifikuar në kuvend. Dhe si e tillë na mbetet si obligim ndërkombëtar. Dhe për ta përmbyllë edhe në ajo çfarë shihet edhe me konventa ndërkombëtare, ta them ashtu me konventën e Vjenës, edhe sikur mos ketë marrëveshje të shkruar, ekzistojnë edhe ato që quhen marrëveshjet e gentlemanëve. Terminologjia është përdorur atëherë kur kanë qenë vetëm burrat që kanë bërë marrëveshje, sepse ta nuk janë vetëm burrat, janë edhe gratë. Gjithsesi, pra ka marrëveshje që bën në mirëbesim dhe të cilat më pas shteti duhet t'i marrë parasysh. Prandaj është një situatë komplekse, po është një qeveri e re dhe mund presim që këta t'i japin, të bëjnë maksimumin t'i japin kahjen e tyre. Qartë, kërkoj që qëndrojnë në linjë ende zonja Krasniqi, kërkoj mirë kuptim. Zoti Sadiku, për juve, paraqitja e parë kryeministrit në Bruxelles, në takim me presidentin e Serbisë, me palen serbe, donë se kishte thënë më parë, është analizuar kjo pjesë që Zoti Kurti, sa ishte në opozit, kishte thënë nuk duhet takohemi me Serbin, pa kërkuar falje, gjërat të tjera, mirë po, ndodhin ndryshe. Kjo paraqitja e parë, kjo takim i parë, për juve si erdhi, ishte i dënjetetshëm, deklaratat e tij ishin të duhura, realisht, si pas juve apo jo? Vetardhja në tavolinë negociatave, realisht, rikthimin në negociata dy delegacionet Kosovës dhe Serbisë, këtë rast këmini sigur, mund të konsiderohet si një sukses, kuptimin që të dyja palët kanë arritur të rikthejnë në tavolinë e bisedime. Po, ajo që ka ne mund të analizojmë, është se kjo është vetëm një fillim i negociatave i cili do të ndodhë në vazhdimësi dhe ne mund të analizojmë rezultatet. Me gjitha të, ne mund të krahasojmë takimin e parë, le të themi, se cilat kanë qenë bisedimet dhe për çka palët kanë mujtë të mirën vesh. Ajo që ka ne dim tani është që palët janë mirë vesh vetëm që takohen në takimin e arshëm, por nuk kanë konkluzione të përbashkëta në kuptimin e asaj që është arritur ndonjë konkludim i veçantë dhe mund të vazhdohet me të tjerat. Në aspektin e paraqitjes mendoj që Zoti Kurti e ka bërë një paraqitje le të themi solide, kuptimin e asaj që ka tentuar të bëjë një ofanzivë diplomatike ndaj Serbisë, megjithatë përgatitjet për këtë konsideroj që nuk janë bërë të duhura. Le të themi ka pasur hapësirë që të koordinohet më mirë në kuptimin e asaj në kuvendin e Kosovës me partitë opozitare, veçanërisht me ekspertët të cilët janë merë apo figurat publike le të themi nga vitet 90-ta, pastaj edhe procesi deri në negociatat e Rambojes dhe procesi në pas negociatat e Rambojes deri tek trojka diplomatike u hequr nga diplomati Shinger. Domethënë Kosova nuk ka një shërbim, si që dim, shumë fort diplomatik, do të kaloj kohë, sepse është të ri, ndërtaj një shërbim me diplomat të ri edhe sukses, shumë andaj ne duhet kërkojmë edhe nga shoqëria civile, edhe nga partitë opozitare, le të themi kuptimin që t'jemi me një ekip sa ma gjithë përfshir, kërë në pytje politika jashtë, sepse tek ne realisht shpesher keq kuptohet se ajo që ka realisht ne reprezentojmë jashtë është krejt që ka ne punojmë brenda. Mon për të paraqitur denë si politikë nërti duhet kesh një përgatitje paraprake për brenda në kuptimin e asoj që kuvendi i Republikës është vendi ma i duhun, edhe ne një farforme të koordinojmë agendën tonë me partnerën ndërkombëtar. Ajo që ka unë e kom po, nuk ka pas një koordinim të qartë, sepse mesazhi i Bidenit ishte i qartë, presidentit Biden, kuptimin e asaj për gjithë liderët e Ballkanit të cilët destabilizojnë, ose krijojnë politika që destabilizojnë Ballkanin, do të ngrihet pasuria personale dhe ata do të penalizohen për hyrjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por gjithashtu ajo që ka kishte deklaruar presidenti Biden,
kishte theksuar njohje reciproke, përfundim i dialogu me njohje reciproke. Është e qartë, por para praktikisht për të arritur atë, unë konsideroj që ne do të në Bruxelles 4 pika. Sipas ti, të renditura sipas kryeministit. Diskursi, le të themi këtyre 4 pika është më tepër populist. Nuk ka të bëjë me një ide e cila ose një rrugëzidhje e cila kanë marrë veshje politike për të ardhmen. Realisht ne nuk mund të luajmë rolin e ndërmjetësuesit në negociata. Ne nuk e kemi atë mandat. Mandati ynë është që ne të unifikojmë politiken tonë të brendshme me ndërmjetësuesit ndërkombëtar dhe aleatët e Kosovës që kanë qenë kaluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Për atë e thash se realisht ne nuk mund të paraqitemi atje sikur se ne bëjmë politikën e jashtme të Evropës dhe të botës përgjithësi, por ne do të paraqitemi si një palë përgjithshme, e cila i den interesat e veta. Qëllimi, domethënë kryesori i kryeministit do duhet të ishte çaj të mbrojë interesin e Republikës së Kosovës, shtetësinë e shpallur në 17 shkor 2008, dhe brenda kësaj kornizë kushtetuese të shikohet mundësia se cila është të iket ndoshta asociacionit i cili e favorizon vetëm një etni në këtë rast serbët, por edhe të iket asociacionit tipit OEC-s, sepse ne e dimë që ato nuk do ta pranojnë bashkësia ndërkombëtare. Dhe ne do të ofrojmë një solucion plus. Nëse themi që nuk e pranojmë asociacionin me e cili favorizon domthon pakicën serbe në Kosovë dhe dëmton për brenda shtetin, ne do të ofrojmë diçka, një solucion plus ose një ide plus. Dhe ajo që ka unë e pashtë janë disa ide të cilat do më thonë janë të shterëra, në kuptimin se ne i kemi trajtu ato ide në kaluarën dhe shumica delegacionet dhe Kosovës, por është pashtë që janë të pamundura sepse ti për të arritur një marveshë du të pranohet dhe nga pala tjetër. Ti nuk mund të shkojsh me ide të cilat realisht nuk t'i pranon askush, nuk i pranon se të patëm edhe reagimin e ambasadorit amerikan dhe gjitha media ndërkombëtare në kuptimin e asaj që ata po kërkojnë prej Kosovës që tjetë pale përgjeshme si kur në kaluarën. Qartë, ajo që mori kritika po thuaj se shumë të mdhaja, ishte pika e dytë, ku thot që Kosova dhe Serbia me njerë të në shkuaj një marveshje të përbashkët të paches, duke u zëtuar se nuk do të asulmojnë njëra tjetërën. Dhe ishte e renditur pika e tretë, ku thot për njohje të ndërsjellë. Zonja Gaxhere, kjo pikë si ju duket juve që të arrihet një marveshje paqe për të mos e sulmuar njëra tjetërën? Për para asaj që duhet një njohje ndërsjellë, reciproke pra. Shiko, duke ritheksuar që ne, unë personalisht, por edhe Lidhja Demokratike e Kosovës, tema si që është dialogu nuk ishe pozit-opozit. Dhe nuk e ka ndërmend dhe nuk o sjell kur, sikur vetë vendosja. Por nuk kemi qare, po shprehem kështu, pa i tërheq vërejtjen zotit Kurtit, se së vërtet ka shku shumë i pa përgaditur, edhe ka dalë të jetë populist, edhe më vjen shumë keqë që ka individ të caktuar, ndoshta edhe në bështetës të ti nuk i gjykoj, sepse nuk kanë obligim të miren me politikë, por ata kanë nevoj që ta shohin të vërtetën. Ne nuk kërkojmë nga zotit Kurti që të vendosë edhe të përfundon dialogun, sepse ky dialog nuk është mvarë nga Kosova asnjëherë, s'ka pas dëshirë Kosova të jetë ky dialog. Dhe nuk do të vendosë Kosova për përfundimin e dialogut. Por përfaqësues të Kosovës kanë obligim që të mbrojnë kushtetutën e vendit dhe në dialog ta gjejnë formën diplomatike, tulen, as mos largohen nga tavolina, por nuk guxojnë të lëshojnë apo të bëjnë kompromise të cilat e dëmtojnë suverenitetin dhe integritetin e vendit. Kjo është e bërë qartë. Zotë një marveshje e tillë, më interesant kësaj rrade. Një marveshje e tillë nëse do të arrihet Bruxelles, një propozim që është bërë, a pranohet në kuvend nga opozita apo themi nga? Shikoni, zotë një Kurti kësaj rrade në këtë dialog që ka shkuar ashtu kështu, ne gjithë po pajtohem se nuk ka pas dialog. Por spaku, pasi që nuk ka pas dialog. Për mendimin tonë, zotëni Kurti është dashur jo të ketë kërkesa e propozimin tavolinë. Por ai është dashur të kërkoj pikrisht ose të mbështet letrën e presidentit Biden edhe të insistoj, si kurse mos harojmë të theksojmë qeveria në qeverin Hoti, në marveshen Sarkozy-Merkel, jënë gritë parimet, dhe dialogu pat fillu që asni marveshë mësë bëhet më pa marveshën përfundimtare. E vetëmja marveshës e përqes është hapë që ishtja të zhdukurve.
Edhe kjo ishtë dasht të jetë në kontinuitet. Zotni Kurti dhe shdo krye minister tjetër, ishtë dasht vazhdoj aty ku kam betë qeveria Hoti. Nuk bëhet as një marveshje tjetër, as nuk ekzekutohet as një marveshje që është bërë, pa përfunduar marveshja për njohjen finale. Pastaj, pas njohës finale, ne mund dhe kemi, do të kemi punë me Serbin për vitet të tëra, të ulem e të bisedojmë për shumë marveshje, por të shtrojmë tavolin, kërkesa të caktuara ose propozimet të caktuara cilat i konvenojnë Serbis. Serbis, ma shumë se askujt, i konvenon të hap tema të reja në tavolin. Dërsa ne nuk kemi ko për të humbur, sepse Serbia ashtu kështu e luan lojen, e bën lojen që të ketë sa ma shumë të blenë ko edhe mos vje dhe të kjo marveshën. Dërsa neve mos, edhe këtë a thëmë, Kosovës përveç se ju kanë bërë shumë vite ka humbë, ne kemi momentumin, kisha pas me thonë, përfundimtar me presidentin Biden edhe me zonin Merkel që është në fund të përfundimit të karierës ndoshta politike. Ne duhet me çdo kusht të jemi shumë të angazhuar, shumë serioz, shumë korrekt, shumë të sinqert dhe shumë bashkëpunus partitë politike në këtë temë dhe të japim sinqeritet të kryeministrit. Jo, nuk po shohim, jo vetëm se po shohim sinqeritet, po shohim gafe, gabime, skandale diplomatike, të cilat po na kthejnë shumë para dhe nuk ka të drejtë më zoti Kurti të thotë e ta gjykoj asnjë ish kryeministër, kur ai nuk ka marrë mësim spaku nga qoftë edhe gabimet e paraardhësve të tij, dhe ai sot nuk gudon të ulet në tavolin edhe të ofroj tema të reja me dialogun me Serbinë. Ne i kemi përfundu 10 vite i kemi humbë. Ne po kërkujmë dhe fatbarsisht presidenti Biden, por edhe presidenti Trump ka kërkuar njohje reciproke. A është dashur që të fokusohet aty, Abdullah, në pikën për njohje reciproke, apo ka bërë mirë që ka propozuar 4 pika të tjera, ku e përfshin edhe marrëveshje me njohje të ndërsjellë? Shiqani, këto propozime si erdhan për juve? Është po, e para sefta e dyta Kosova të arrinë marrëveshje paqe me Serbinë që mos të sulmojë njëra tjetrën, është e treta për njohje reciproke dhe kështu vazhdon tek të zhdukurit e katërt. Po. Shiqoni, po mundohem dal tek pala tjetër dhe t'i shoh me sy tjetër kujt se çfarë mendohet për këto çështje. Është një nga mendimet që po e dëgjoj se ka kaluar ajo kohë kur ne shkonim të përkulur, kur ne shkonim pa kreativitet. Kur po thëm ne, s'po mendoj si parti demokratike, po mendoj si qeverit Kosovës në forma ndryshme, mu përbalë me Serbin, pra pala që ka qasje përjashtuse vazhdimisht nga ndaj gjithave forcat tjera politike, në rastin konkret ndaj forcave politike opozitare aktualisht, pra gjithmon është po thuët se ata ka nga bu, tash fillon diçka e re, tash fillon ndryshe. Kjo është përpjekje për t'i ushqy militantët dhe këtë pjesë të atyre që mendojnë se kjo është epokë e re, se Kurti ulet aty dhe ju tregon Vučićit edhe evropianëve çfarë ka është politika, çu zhbohet politikë. Ta mërmenja se e ka një shtetë fort 50 milion, ta mërmenja se i ka kry krejt proceset e kufive, apo njohjes tyre, apo i ka është pjesë e natës e të tjerat kësaj natyre. Pra, ka një kryenetësi, munges, pragmatizmi dhe një rëndes me populizm, që është qasje edhe më hershme. Këto pika zdin cila është më e gabushme se tjetra. Për cilën dush pytëm të mos e zgjatë, për shembull, ai thotë... Pjesa e marveshjes për mos sulmim të njëra tjetërës, po, a është dashur që tjetë? A është dashur që ai të bisedoj me këfori nëse hyn diçkaje të tillë. Nëse ai po thotë se unë se sulmoj, du të bëj marveshje me Serbinë, se ty nuk të sulmoj. Ky po i thotë, nuk të sulmoj Serbis. Kush janë forcat këtu që e sigurojnë paqen në Ballkan edhe atë Kosovë-Serbi? Pre nga kjo kryenetësi e pakuptim të për mu që thotë se hajtë se bojë marveshje në ashtion e ty nuk të sulmoj. Ndërkohë që s'ka kurfar koordinimi me administratën Biden. Nuk ka koordinimi, është dashur të ketë. Apo pika tjetër kur thotë pasi të njihem, që është njohje reciproke, pas kësaj shohim që si t'ja bëjmë me Serbët e Kosovës, pra në kuptimin që
të kenë edhe këta këtu në Kosovë një këshill nacional. Një këshill nacional. Pra, duket se Zoti Kurti po haron se sa të drejta kanë këtu sërbët. Kanë largë më shumë se sa që i sigurohet këshilli nacional. Pra, prap po bën populizëm. Prap don ai vdes për të lënë përshtypje tek ata që thonë sa mirë ja boni Kurti, boll ke më me nënshtrim. Kosova asnjëherë, asnjë qeveri që është përballë me Serbin, nuk i është nënshtru Serbisë. Kosova vazhdimisht ka fitu në raport me Serbinë dhe duhet fitoj gjithmonë përderisa e ka në tavolinë thënë figurativisht dhe jo vetëm figurativisht administratën zyrtare të Washingtonit. Gjë që ende mu personalisht nuk ka bindë se kjo pëndodhë dhe kjo është shumë brengose pse nuk pëndodhë. Për mu është shumë brengose pse Amerikanët më duket se sikur rinë pak anash dhe të shohin se qëfar po bëhet. Kjo është shkak i qasjes qeverisë kjo apo? Unë konsideroj që politike është shëbat, është. Edhe nëse më lejon veç kjo se është shumë e rëndësishme. Pra, sa shumë energji opozitare ka harxhuar vetvendosja dhe Zoti Kurti, duke kundështuar dialogun si mendësi, si proces, duke anashkalu, jo anashkalu, për të, duke ndëshku deri përdorim masave dhunshme, nga më të ndryshme me protesta me të tjera, kur ka thënë kështu Zoti Kurti, ka është qasur dhe më pas ka nxjerrë qëndrimin që dialogu nuk do të jetë prioritet. Apo thënë ndryshe do të jetë i shtatit, një herë ka thënë, më pas do të jetë e katërta për nga renditja e prioriteteve të qeverisë aktuale. Shiqoni, nëse gjatë fushatës dhe më tutje e thunë një gjë të tillë, qytetari që të ndëgjon e që e din që ky vend ka halle nga më të ndryshme, nga papunësia, nga puna jo si që paguhet si duhet, nga më të ndryshmet. Tash, qytetari kur e ndëgjon që kjo forcë politike po thot dialogu nuk është prioritet, atëherë këtë qytetar ti e mashtron, qysh e mashtron, i thu se prioritetin, dialogu nga ka orë deri këtu, e lëm anash dhe do të merreme me çështje. Këtë energji do ta shpenzojmë për çështje nga më të ndryshme për ta ndërtuar kualitetin e qytetarëve, jetës qytetarëve të Kosovës. Tash dikush thot, e po Kurti ndryshon, ai nuk ka budall mos me ndryshu i përshtatet rrethonave, i përshtatet dialogut dhe shiqon me me përfitu diçka. Jo, nuk është ashtu, se Zoti Kurti me qasjen e tij përkatësisht vetvendosja ndaj dialogut, duke thënë se s'do të jetë prioritet. Ka mashtru qytetarët dhe ka fitu, kjo është thelbi, ka fitu vota dhe simpati me mashtrimin që e ka bërë. Pra me qasjen se s'ka më dialog. Atëherë qytetarët thotë mirë, bre se që tu na erdh, na shti bua diçka më mirë. E gjë që nuk po ndodh, tani pra po e shohim se jo që po bëhet prioritet për fatin ton të keq, a mira keq, çfarë do varianti që punon qeveria, nga se është përvoja e imja edhe personale, edhe zonja Gaxhiredin, nganjëherë, jo nganjëherë, po shpesher dialogu e klipson fenomenet ndryshme qeveritare, qoftë pozitive apo negative, për shkak se është temë shumë e ndihshme. Përpara se të vazhdojmë me zonën Krasniqi, kërkoj mirëkuptim për shkak që do të shkëputemi për disa sekonda publicitet. Kthehemi në studio të nderuar shikues për të vazhduar këtë debat me Jeta Krasniqi nga KDI, të cilën e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Zona Krasniqi u propozua nga kryeministri Kurti 4 pika. Bëri mirë që propozoj, apo për juve lënë të kuptohet se mund të vazhdoj dialogu, procesi dialogut edhe me tutje, sepse ka pasur deklarime që mund të përfundoj këtë proces shumë shpejt. Po tani ne dinim që Zoti Kurti nuk do vazhdojnë të aty ku e la Zoti Hoti. Kjo ishte mëse qartë, a e kështë për këtë qartë, dhe besoj që edhe emisari special Zoti Lajçak e kishte këtë gjithë të qartë. Ne që shohim tani është një ndryshim i qasjes transatlantike, po e them këtë pasi kemi parë që në Kosovë kanë ardhur funksionarë të lartë ndërkombëtar, jo vetëm evropian, po para vizitës së Zotit Kurti në Bruksel, në Kosovë kishim Zotin Palmer dhe Zotin Lajçak, dhe ishte një mesazh shumë i qartë që SBA-t janë brapa këtij procesi, që do ketë një dakordim transatlantik, kjo për ta vërtetuar apo nënvizuar që ka një ndryshim nga administrata e kaluar,
Por dhe besoj që ata kishin të qartë që Zoti Kurti nuk vazhdon aty ku ka lënë Zoti Hoti dhe që do mundohet të shtyjë përpara qasjen e tij. Ne në Kosovë nuk e dinim domosdoshmërisht se cila do të ishin pikat që Zoti Kurti do të shtynte në Bruxelles, por mund të thuhet që ai tashmë e kishte bërë të qartë që do shkonte në dialog dhe këtë e ka bërë të qartë jo vetëm gjatë qeverisë Kurti 2, po edhe gjatë qeverisë Kurti 1. Pra ka një ndryshim në atë që kur më përpara kryeministri Kurti thoshte që nuk duhet kishte dialog, në atë që u pranua që dialogu është vetëm një mënyrë për të ecur përpara, duke njohur dhe faktin që tashmë ky proces futet në një dekadë. Ne mund të flasim për pikat dhe t'i shohim ato se çfarë nuk kuptojmë, por duhet ta shohim, ndoshta duhet të kemi më shumë qartësim dhe nga vetë ai se si ishte brenda një platforme apo një strategjie të qeverisë së tij. Pra si ishe brenda këti procesi dhe që fa nuk kuptojnë këto pika? A janë këto pika që duhet përbën një marveshje? A janë këto pika të cilat janë parime dhe më pasë një hap të dy do ketë parime të tjera? Pra duhet më shumë qërësim nga vetë kryeministri Kurti për të kuptuar se si janë këto pika të etabluara dhe të si eshe për para procesi. Por është lirësuar se propozimi edhe këthimit cefta në cefta e kështu me radhë që merë shumë kohë dhe mund të stërgjatet procesi dialogut me propozimet e tila. Ka pasur kritik që kanë thënë duhet të shkoj kryeministri direkt me kërkes për një marveshje finale me njore reciproke ku do të përfshieshin të gjitha këto pika dhe tjera që mund të diskutohen. Po pa tjetër, tani të gjitha apo këto pika një, apo hymë në një proces tjetër të dialogu që mund të zgjas, kjo është pyetja konkrete. Tani, e para, duhet kuptuar cili është procesi dhe duhet kuptuar afatet kohore. Afatet kohore nuk i përcaktëm vetëm Kosova. Kosova është e vërtet që nuk është një superfuqi, po gjithsesi Kosova ka ndikimin e saj dhe Kosova duhet bëjë çdo gjë që të flasë, dhe më thonë ajo të flasë pa tjetër në emër të shtetit saj dhe të bëjë çdo gjë që të shtyjë përpara qëndrimin e saj. Ne në këtë proces është e vërtet që nuk mund të përcaktojmë procesin të vetëm, por dhe nuk mund të themi që nuk kemi asgjë në dorë. E kemi parë në të kaluarën që vërtet kemi pasur gjëra në dorë dhe kemi arritur të shtyjmë përpara qoftë qëndrimet tona. Prandaj duhet kuptuar ku qëndrojmë dhe të artikulojmë qëndrimet tona. Është e vërtetë që duhet të jemi pragmatik, por në njëtën kohë të kuptojmë që ne mund të përcaktojmë vetë politikën tonë të jashtme dhe ta bëjmë ato me një strategji së bashku me partnerët ta ndërkombëtar. Nëse shohim procesin, tani ne dim që ne po kërkojmë njohje reciproke, po e dim në njëjtën kohë që gjatë këtij procesi në njohje reciproke e kërkojmë që nga 2017-a. Dhe për njohje reciproke në kohën kur ky proces u dhishe nga presidenti Thaçi, ishim të kaqëm që të shkonim dhe të bënim shkëmbim territoresh. Pra, tani e gjithë diskursi është i tillë dhe çfarë pritet nga Kosova është ai kompromis i madh, pasi ne kemi zhvilluar procesin në atë drejtim. Kemi pasur shkëmbim të territorit si tem, që nuk ushty deri në fund pasi nuk kishte një datë. Në fakt është korrigjim kufish, siç është deklaruar tamam kështu. Po korrigjim kufish, nuk kuptoj për shkëmbim territori në kombin të njohës reciproke dhe u ndalua qoftë nga politika brendshme, qoftë edhe nga Gjermania dhe më pas kishin procesin tjetër ku Kosovës në momentin kur e mori kryeministri Hoti ju kërkua që të bëhej asociacioni dhe u tha Çartazi dhe nga ndërmjetësuesi Lajçak që të flasin një për asociacionin dhe më pas të shohim në një fazë të dytë se çfarë do të jetë të flasim më pas për njohje reciproke. Pra njohja reciproke është ajo që ne kërkojmë dhe është pozitive që kemi dhe presidentin Biden që e mbështet këtë proces. Po ne duhet të jemi të qartë vetë si Kosovë çfarë kërkojmë dhe si duam të ndërtojmë këtë proces. Pastaj afatet kohore i përcaktojmë dhe vetë po përcaktojnë edhe nga ana e Serbisë. Por ta përmbyll. Po, përmendet zotin Kosnet, zona Krasniqi, sot ai dha disa deklarata të forta që u quajtën sa i përket sidomos asociacionit. Ai tha që nuk ka filluar gjithë procesi me historia me ardhen në qeverit e Zotit Kurti. Do të thotë është një marveshje që duhet zbatohet si pas SBA-s dhe duhet ketë kujdes pala kosovare në këtë proces. Ta është mund të themi që SBA-ja është direkt, po kërkon direkt që të kryen të gjitha marveshje të zbatohen me theks asociacioni dhe të i pëtë fund në një farforme këzbatimit saj marveshje.
Absolutisht, ne kemi dëgjuar që kjo ka qenë kërkesë edhe Bashkimit Evropian, që të flitet për asociacionin, që të arrihet. Në fakt është thënë që të formohet asociacioni, që Kosova të vijë me një propozim dhe më pas të diskutohet në nivel të Brukselit. Kjo ka qenë që në kohën kur kryeministri Hoti ishte duke u dhëgjuar këtë proces dhe nuk pranoi që ta diskutonte këtë temë. Dhe tani kemi prapë insistimin, pra insistohet që të formohet sepse është arritur si marrëveshje. Kosova e ka arrit dhe u diskutua dhe në studio që kemi marrë përsi për disa obligime dhe tani duhet ta shohim si ta bëjmë atë. Por ne kemi një gjykim gjykatës kushtetuese të 2015-s dhe ne duhet sigurohemi që nëpërmjet këtij procesi mos dëmtojnë me rregullimin tonë të brendshëm dhe të mos krijojmë tani një strukturë tjetër të Kosovës e cila mund ta bëjë shtetin e Kosovës jo funksional. Edhe e dim edhe nga ana tjetër që është thënë që mund të përmbyllet ky proces për çështje muajsh, por duhet të kuptojmë edhe dinamikën në Serbi. Serbia ka zgjedhje në majin e ardhshëm presidenciale dhe Vučić ka deklaruar shumë qartë se që nuk është i gatshëm të arrijë një marrëveshje me njëjë reciproke pa kaluar ato zgjedhje. Presioni do të jetë i madh, unë parashikoj që presioni do të jetë i madh mbi të dyja palët. Ky ishte vetëm takimi i parë dhe mund presim që të ketë presion edhe ndaj Kosovës dhe ndaj Serbisë para takimit të dytë atij të 25 korikut, që palët të parafrojnë qëndrimet, pasi nuk mund të kemi në vazhdimësi takime ku të dyja palët thonë qëndrimet të tyre dhe nuk ka asnjë rezultat, pasi nuk ka sens të të ketë një dialog. Dhe zonja Krasniqi dhe fundit ju vazhdimisht keni bërë thirrje për konsensus, po e sheni mundësinë e arritjes së një konsensusi? Në fakt, kryeministri zhvilloi takime me disa të parti opozitare, por, si që thonë, në opozit nuk u morën parasysh sugjerimet e tyre. Tash, a jemi afër një konsensusi apo ishin takime sa për sy e faqe të themi, kësi thonë? Nuk mund të themi që jemi afër një konsensusi, pasi ishin vetëm takimet e para dhe qeveria pa tjetër që duhet dërmar hapat vazhdushëm në mënyrë që të informoj partit politike, të mbaja ta të informuar, të mbaja ta të përshirë në këtë proces, njëtën ko që të mbaj kuvendin të informuar, pasi aty janë të përfajsuar dhe partit opozitare dhe kuvendit të tjetë dhe aje epicendra ku bëhen diskutimet dhe mënyrë që këtë proces tjetë sa ma transparent dhe gjithë përshirës. Sepse, sa do që kryeministri Kurti ka një shumicë të konsoliduar në kuvend, duke marrë një maxhoranë të konsoliduar, ne dim që një marrëveshje me Serbinë do 2/3 e votave në kuvend, ky është një proces shtetëror, prandaj kërkon dhe një konsensus, pra nuk është një çështje e cila i takon vetëm një qeverie të caktuar, prandaj edhe ne në vazhdimësi, pavarësisht se kush ka qenë në pushtet, kemi bërë thirrje për konsensus. Por pa tjetër që bara me madhe imbetet qeveris të ndërmar hapa, të shprej vizionin dhe të afroj opozitën sa ma afer drejt këti procesi. Nëse nuk ka ndonjë reagim nga panelistët, po... Shtu ose me... Lutëm të negativit. Duke pas parasysh krejt të shka ne e thamë sonde, u munduam, unë po du me rritheksu, po mundohemi, si spaku si le dëkë, me mu koncentru të vetë seriziteti temës, jo ma shumë me ju drejtu si opozit Zotit Kurti. Fatë keqtisht, Zotni Kurti është ka deviju shumë. Unë pajtohë me jetën kur tha që Zotni Kurti është deklaruar se nuk do të vazhdoj aty ku ka Zotni Kurti është deklaruar se nuk do të vazhdoj aty ku ka lënë Zotni Hoti. Jemi të gjithë dëshmitar. Madje ka quajtur qeveri jo legjitime. Madje përveç asaj, masi ka shkuar jo qeveri, Zotni Kurti e ka përdor një kartë ose është mundu me përdor një loj mashtrimi se gjoja nuk e ka as një loj dokumentacionin nga qeverit, i qeverit dhe qeveria Hoti për dialogën dhe kjo ka qenë skandal në vete. Ta kesh parasysh cili do qoftë kryeminister, po e lëmë Zotin Kurti, kush do qoftë? I drejtohet Lajçak dhe kërkon nga Lajçak t'i ofroj dokumentacion për dialogun dhe nuk është në gjendje t'i ofroj vlëzit e vetë, ish kryeministrat e vetë, edhe të bisedoj për këtë tjetë dhe të kërkoj, në qovë se nuk do kishin një ofruar sinceritet ish kryeministrat, ajë ma mirë që dashtë me dalë para opinionit dhe me thonë se vërtet ta e në pa përgjeqë, nuk po më ofrojnë dokumentacion. Kështu duhet burat e shtetit të sjelen. E jo të sjelen, si kur babaj kombit,
me bo deklarata folklorike, populiste, ose edhe ma larg, me pretendu me qenë lider i regionit në i Ballkanit, sepse ne nuk kem ku mu marrë me këto gjëra dhe ne nuk kemi kapacitet mu marrë me regionin e me shtetit e regionit. Ne kemi problem dhe specifik të veçantë si shtet, si Republike Kosovës. Nuk kemi të barabartë me Republika që i kemi për rreth. Prandaj, Zotni Kurti, është dash dhe duhet. Prandaj po mundohemi me sensibilizu, me unë po thëmë kështu me këfjel, me lëshu me kom tokë. A do daftoni në konvent, zotin Kurti? Gjithsesi, sepse zotin... Ishte ideje dhe zonjës Krasnishit? Zotin Kurti ju i një dëshmitar të gjithë që për çdo qeveri ka pas zë shumë të fuqishëm, që s'ka transparencë mjaftushëm për këtë temë, dhe unë po pranoj gjithmonë nuk ka pas mjaftushëm, sepse kjo temë është shumë sensitive. Por, ne duhet të mësohemi të jemi në një formë që të gjithë me përgjegjësi diplomatike e politike. Ne nuk duhet të kërkojmë gjithçka të debatojmë kuvent. Sepse në qovë se ne gjithçka kërkojmë debatojmë kuvent, s'kem nevojë të shkojmë të ulim farë me Vučićin. Por janë metodat, janë mënyrat, është përgjegjësia dhe sinceriteti i liderit institucional, ki u liderët e partive politike dhe të marrin qëndrime të guximshme, jo populiste. Dhe me këta dua veç edhe me zgjat. Nëse nuk kemi diçka tutje dhe këta po du me thonë. Sepse duhet të alirojmë? Po. Nëse kemi ande në lidhje? Po, këtu jam, po e dëgjaj, po e dëgjaj zonja. Po, zonja Krasniqi, nëse nuk keni diçka të shtoni, faleminderit. Unë ju kisha falendëruar shumë për kontributin dhe për kohën që ndatë për këtë emision. Faleminderit. Falenderoj. Edhe veç desha me shtu edhe këte, që përveç se thash ai Zoti Kurti u mundua në fillim, si që thanë edhe bashkëforcit që gjithkohën ka pretendua, ka thënë gjatë fushate se është prioriteti 6-7, gjërat e cilat vërtet kanë qenë të papranueshme, tash ai duhet i përbij vetë, dhe ai duhet ta gjej sinqeritetin të dali para qytetarëve të Republikës Kosovës dhe të thotë, më falni, ajo ka qenë ku fushate, sot është diçka tjetër, ose thotë pas kam ditë, ose e kom ditë, po kom dashtë, me i fitu votat, po votat ashtu nuk duhet me i fitue. Dhe ai duhet sot t'ju thotë qytetarëve se i kom gjetë dokumentacionin mjaftushëm për dialogun në qeverinë e Republikës Kosovës, edhe ai duhet pajtohet të ulet me lider tjerë të partive politike edhe ta përgatit të dialogun mirë dhe mos të shkoj me tema të reja në tavolinë me Serbinë. Kur ne po na ofron mbështetje e përkrahje, presidenti Shtetit Bashkuarat Amerikës po thotë dialogu duhet përfundoj me njohje reciproke. Me sa parmend, kështu po shprehem, kush do qoftë, cili do lider, apo kryeminister, shkon sot në dialog pas 10 viteve dialog, edhe ofron prap për të tregu aty, do shta si maj meqem, po kjo nuk është menquri, nuk guxojmë, prezentojmë temat reja. A është dashur të tjetë pjesë opozita e ekipit negociator, po themi? Jo, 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 ne kemi institucionet e vendit, kemi kushtetutet. A pranon LDK-ja që... Jo, asë nuk pranon, asë nuk ka nevoj. Asë të LDK-ja s'ka pranon, dikush nga opozita të bëhet pjesë e dialogut. Kryeministri ka obligim kushtetues me përfaqësu dialogun. Prandaj, por janë mundësi tjera me të cilat tek fundi i fundit ne s'po kërkojmë nga Zotni Kurti me çdo kush shkojmë të ulemi dhe të bisedojmë, po kërkojmë përgjegjësi. Dhe po kërkojmë sepse kjo temë nuk është shaka. Ai mund të bëj shaka me tema tjera të mbrendshme në Kosovë, por me çështjen e dialogut askush nuk guxon të bëj shaka, sepse është çështje kruciale për të ardhmen e këtij vendi, e të rive të këtij vendi. Dhe duhet prandaj të jemi shumë serioz. Ai vetëm ta theksoj edhe këtë pikën që ka kërku, që është edhe qesharake, që të bojnë një marrëveshje të paqes me Serbinë, që mos ta sulmojnë njëra tjetrën. Fatbarësisht, Kosovën e mbron NATO-ja, i kemi trupat e NATO-së mbrenda, për ndryshisht Serbia dhe i tashë kështë sulmu, kush e di sa herë. Edhe këta, ndërsa, Kosova nuk ka qëllim me sulmu askend, për mos me thonë që s'kemi as kapacitete me bo një qëtë t'ilë, por vërtet, Kosova nuk ka si shtetë që le me sulmu as njërin shtetë fëqinjë, po me sa parmen duhet kërkojmë në një marveshtë të t'ilë. Nuk kem nevoj më shumë në gjërat të t'ila. Serbia duhet t'a di, mirë fatbarës t'i shprap duke u bazu, në Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe në trupat e NATO që i kemi mbrenda se mo nuk mund t'a sulmoj kur Kosovën, por Kosova duhet sa ma shpet
të lirohet nga kjo barë, pa drejtësisht ju ka ngarku, si që është vetë dialogu, me menquri, me korrekci, me sinceritet. Zoti Kurti ka thënë që shumë energji po i shpenzohet edhe duke i rikuperuar gabimet që kanë bërë qeverite më parshme në Bruxelles, në kuadrët e dialogut pra Kosovë-Serbi. A duhet të merret me atë se çfarë është bërë deri më tash, apo siç thotë kryeministri të fillojë një etapë e re me propozime të reja siç ka ardhur në letër? Po, edhe kjo është çësje çësje përjashtuese në aspektin politik, vetëdijes politike që kultivohet tash sa kohë nga zoti Kurti. Pra është qasje përjashtuese, çdo gjë që është bërë deri më tani është bërë keq, ose nuk duhet merre me të, ta përjashtojmë, ose duhet ta korrigjojmë. Zoti Kurti haron me pahir, apo qëllimshëm se çdo gjë që është arritur në këtë vend, përveç që ka përpjekën e dyzuar të forcave tani opozitare, ka dhe vullin dhe në shkrimin e administratës në Washington. Kur ai thot se kjo nuk bën, këto nuk bën, të tjerët jo vetëm sa i përket dialogut, bile aty edhe ka fillu strëmbullore, aty ka zënë fill, edhe ajo mendësia jo e mjaftueshme, po e shtroi ndryshe për mos më thonë më vrasht, domethënë duke kritikuar çdo gjë që është arritur në këtë vend. Haron se të njëjtën kohë po e fajson dhe po e kritikon administratën e Washingtonit, cila do të qoftë ajo këto shumë vitet, dy dekadat e fundit. Pra aty është ai strumbullori ku nuk është mjaftueshëm pro amerikan vetë zoti Kurti në qasjen e tij, dhe kjo është brengos edhe mu brengos me këtë qasje të tij. Kemi reagimin e zot Kosnet që bën thirrje për zbatimin e marrëveshjes në arritur me 4 shtator në shtëpinë e bardhë. Po ai nëse ja merr mendjen e tyhën e ka një pjesë shumë të shumë se është arritur nga një qeveri jo legjitime dhe marrveshja nuk është duhet të shikohet mirë, të shqyrtohet zbatueshmëria. Shiqoj kur të them edhe këtë, kur e shiqon se çfarë po thot zoti Kurti qeveria aktuale, ai si kryeministër, mënyrën sikundër po i qaset dialogut, kam përshtypjen se ai nuk e ka seriozisht për me hyn dialog edhe që të fitoj Kosova në raport me Serbinë. Ai e ka shumë për zemër që të fitoj vetë ai edhe qeveria e tij, pavarësisht se çfarë bëhet në të ardhmen e afërt në dëm të Kosovës apo cilësisë së jetës qytetarëve. Është e vështirë për ta shpjeguar se si ka këtë çështje përjashtuese dhe si duket ai ndërmerr veprime të ndryshme, edhe kjo që ke me largimin e zonjës Valdete Doka, len hapsir dhe mundësi që në momentet caktuara, kur ati i duket e përshtatshme, atë e shkarkoj presidentja, jo kryeministri. Ka një dyzim, ka një qasje, tash për tash e kësaj natyre, një bashkëpunim, një mendësie për cilën fola deri tash, dhe ka bashkëpunim edhe për të krijuar. Do le tonin nga kryeministri, shumë, unë konsideroj që shumë është një qasje, se kanë edhe kanë bërë fushat edhe ju kanë qasur bashkë. Se atë do të vazhdoj ende kjo tango politike në mes dhe zonjës Osmani dhe zotit Kurti, është pun tjetër, po deri më tani ka qenë e tilë, sa do që ka shkuar dy hapa mrapa e një para në shumë segmente. Pra, çështja është se unë e konsideroj zotin Kurti frikacak në raport me dialogun për shkak të përpjekjes të tij të vazhdueshme për puritanizëm. Shiqoni, ai e ka shumë për zemër, ai e ka shumë për hatër që të mbetet si personalitet i paprekur, puritan. Ai nuk është si kundër kanë qenë gjithë të tjerë në raport me Serbinë që kanë qenë gjendje të hynë në baltë, për të nxjerrë Kosovën nga balta ku e ka qit historia, padrejtësia e të tjera të kësaj natyre. Zoti Kurti nuk don ta bëj këtë. Ky refuzim, kjo qasje është përpjekje që mos ta bëj këtë. Po ai nuk është i vetëdijshëm se duhet hyjë të përballet me gjitha të këqijat, por në mënyrë shumë pragmatike që në fund ditës të fitoj Kosova. E për ta bërë këtë gjithmonë duhet të jesh në tavolinë, duhet të aftosh në forma ndryshme administratën amerikane, gjë që ende zoti Kurti nuk e ka bë, ai i ka bin një pjesë qytetarëve të Kosovës se Trump nuk ishte qasje konstruktive në raport me Kosovën, por ai tash duhet na bin njëve se a është zoti Biden përkatësisht administrata aktuale në Washington, ajo që po e përkra qeverin Kurti. Me këtë që farë ka thënë zoti Kosnet, tash duket se
do të kemi probleme të kësaj natyre. Në këtë raport. Me pjesën që duhet zbatohet marrëveshja, edhe më të tjera. Pjesa që duhet të formohet asociacioni, edhe pjesa që kosovarët, Kosova, udhëcit e saj, po vetë kënaqen në kuptimin që janë mësuar që të kenë mbështetjet e ndërkombëtarëve, dhe kjo, sipas Kosnet, nuk do të zgjasë për gjithmonë. Pra këto, një paralajmërim i drejtë për drejtë, apo jo, do të disa diku. Ajo që ka ne, domethënë kemi pa në këto ditë, domethënë është që zoti Kurti ka mujt e ka pas pozicionin e tij për shkak legitimitetit të fituar në zgjedhjet e fundit, ai ka pas një qytet bukur të madhë në kovend, edhe realisht ka pas mundësin që një farforme të prezentaj edhe vetë vetën, po dhe qeverinë e Kosovës le themi në nivelin matë mirë, përshkak se përveç se ka pas kontrolën e plotë qeveri, ka pas edhe mbështetjen nga pozita presidentes, kuptimin e asaj që na edhim kaluarën, kemi pas qëndrime duelën, kuptimin që kryeministri ka thonë që ne nuk dëshirojmë shkëmbim territorë, kurse presidenti dhe kemi pas 3-4 zëra cilat kanë shku në Bruxell. Mon kjo ka qeni për parësi cilën a i ka mujtë shumë letë me shrydzu, po për të shrydzuar kjo është dorë se kemi një akordancë me bashkësinë ndërkombëtare. Kur po themi në këtë akordancë, çka ne kuptojmë, është ideja që momentin që është përmend nga presidenti Biden, që ne do të pranojmë edhe rezolutën 244, po dhe pavarësinë e Kosovës. Domethënë ne kemi dy dokumente në tavolinën e bisedimeve, në kuptimin e asaj që Kosova për vitet e tona i ka pasur dy sfida. Së pari e ka pasur shtirjen e suverenitetit plot në veriun e Kosovës, se dihet që ne kemi atë një suverenitet, pa ajo është i pjesërisht, nuk është i plot. Dhe në sfidën e dytë është përcaktimi i demarkacionit apo vijës kufitare me shtetin e Serbisë dhe në fund arritjen e traktatit paqes, le të themi në kuptimin e dy shteteve, të cilat e njohin, por kjo do të jetë krejt në fund pasi që ne do të mirëm i vesh dhe do të ketë një trysnim më të madhe nga aleatet tonë ndaj Serbisë, sepse siç e di më shumë vështirë që të bindet Serbia për të arritur një traktat të tillë dhe një paqe të qëndrueshme. Dhe kësaj un kam pritur nga zoti Kurti se ai do të jetë më i pjekur kuptimin nga roli i tij që ka pas kaluarën si krye opozitar dhe tani si zot shtëpie që është shefi i qeverisë së Kosovës, sepse dihet që përgjithësi dallojnë. Dhe ajo është dash një farforme që të kuptoj që në momentin që shkon në dialog, ti duhet të përgatitesh për kompromise të reja. Dhe aty janë dy rrugë, ne dimë që disa qeveri janë nërzuar për shkak dialogut, për arsye se lideret tonë, ose nuk e kanë pasur legitimitetin e brendshëm kuvend për të kaluar disa marrëveshje, ose janë friguar të vazhdojnë me atë me dialogun duke menduar në misione historike të tyre që kanë pasur në kaluar në dhe në tardhmen. Andaj edhe këtë do të di se si që ka ra qeveria Kurti një, mund bije shumë shpejt dhe qeveria Kurti 2. Qasja e ti, deri me tash, si duket? A e dha dhe një deklaratë të bënë, ku tha tentoni të mërdzoni, por... Jo, nuk tentoni mërdoj, a i mund të arzoj vetën vetë vetën, për arsye se ti mund të kish legitimitetin e brendë shumë kuvend, për nëse ti nuk arrin agendën vendore të apërshtat shumë agendën ndërkombëtare, ti faktisht je izoluar, nuk pret asë një ambasade huj, asë një vend i botës në Bruxelles, nuk mund është me zhvillu takime maske, në shtetet e bashkuara, do më honë je i pa dëshiruar, dhe ti një farforme je një kryeministër izoluar, si që ka ndodhë në qeverinë Kurtin edhe. Realisht, nëse kjo dëshirën të shkojnë rrugën e njëjtë, atëherë është vazhdimësia e saj, po do të jetë shumë shkurt, më pak se 50 ditë. Por nëse dëshirën vërtet për sillet si një kryeministër i përgjithshëm, e ka legitimitetin, e ka mbështetjen, le të themi, të presidentes, këtë rast sepse është një institucion jashtëzakonisht që ka rol në politikën e jashtme, dhe vetëm çka kërkohet nga ky është të jetë më pragmatik, largohet nga misioni i historik, sepse siç e tha edhe sot ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Kosovë, zoti Kosnet, historia nuk ka përfunduar as nuk fillon me të. Realisht Kosova dihet që negociatat në kontekstin politik është prej viteve 90 deri në këtë vit dhe pa u zhvilluar pavarësisht, domethënë ne e dimë atë rol në sistemit paralel që edhe zonja Besa ka zhvilluar Lira Demokratike vitet 90, lufta shlirimtare, negociata që kemi bërë, deri tek presidenti Atisari, edhe negociata të Vjenës e kështu me radhë, është dash shumë mundi madh për të arritur deri këtu. Prandaj nëse ne nuk e kuptojmë këtë, atëherë nuk kemi kuptuar asgjë nga ajo që quhet negociat, bisedime apo dialog dhe kompromis. Prandaj një reagim po mënej nuk pat një reagim nga presidentja pavarësisht takimit, deklarimeve të shumta, interpretimeve të ndryshme. Nuk realisht nga presidentja, nuk pritur nga presidentja kanë pasur të drejtë për drejtë në dialog, por tash kemi kompritur nga presidentja se ketë në kuptimin e asaj edhe duke pasur parasysh rrugdimin e saj politik kaluarën me parti tjetër politike, kam menduar që ajo mund të jetë le të themi më pavarur nga zoti Kurti në kuptimin e shprehjes së qendrimit politik, por siç po shihet deri me tani ata kanë një, si më thon, dakordancë unike dhe shkojnë së bashku, domethënë. Është gjë e mirë kjo që mos ketë përplasje. Realisht për prezantimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare është gjë e mirë, por diskursi është i gabuar.
Dhe më thonë, logika konsenzusit është në regull për diskursit cilin këta janë duke paracitër është i gabuar, sepse neve nas, këta përmendojnë që janë duke silur ofandi, po neve realisht në silur në disa avantaj politik, sepse Zoti Vucic e thatha, si duke Zoti Kurti, ka ordën me urgjit në tregoj se kur dhe ditën dhe datën kur dhe ta njohin pavarësinë e Kosovës. Për çka ne nuk më varet nga ne kjo qashti, se për tishtë varur kjo nga ne kjo pun i shkry që dhe dite. Ne e dim që nuk kemë probleme sërbë të Kosovës, ne kemë probleme shtetin e Sërbisë, të cilë e realisht, pëse ne e dim dhe kësht për të egzistu shteti, nuk është një oja, është të më thonë me pas një qeveri që la krijen maradonin ndërkëmtar, një teritorë, një popullat caktume. Për një oja ty të afërcën legitimitetin ndërkëmtar. Dhe një farforme, momentin që ti kime kërku një oja në organizatën ndërkëmtarës, së është organizata Kombëve të Bashkuara, UNESCO, Interpoli, e kështu me radhë, nevojitet mbështetja e aliatëve. Dhe sfidat globale kërkojnë edhe alianca globale. Nuk mund të përballesh ti me Rusinë duke mos pas aliancë me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Po, qartë, derisa në Bruxelles, zona Gaxheri, u zhvillua takimi në Kosovë, si që përmende, edhe ndodhi shkarkimi i zonjes Daka, pra nga presidentja. Shumë kush e lidhi këtë ngjarje me për ta nxjerrë vëmendjen nga Brukseli për ta cilur në Kosovë, në zhvillimet në vend. Ju si e sheni faktikisht reagimin, apo mas reagimin temi kështu të presidentës, gjatë kësaj kohë sa u zhvillua takimin e Bruxelles, takimi pari kryeministrit. A është dashur që të ketë ndonje qëndrim, ndonje pozicion, ndonje vlerësim nga jo? Që shi vlerësimi apo deklarimi presidentës në lidhje me sepse ka një rol në politikën e jashtë. Natyrisht, me prezentimin apo takimin e kryeministrit varet për çfarë prizmi e shef presidentja dhe ndoshta nuk është e domosdoshme. Ne si LDK kemi prit dhe presim nga presidentja që vërtet ta luaj një rol bazuar në kushtetutën e Republikës Kosovës, sepse duke u bazuar në këtë ne dhe kemi dhënë votën për ta bërë presidentin zonën Osmani dhe pa e fshehur duke pas frigen apo dyshimin në sjelljet e Zotit Kurti që vërtet është një person që shumë shpesh e qëtë para qeshtjes ose para rëndësisë e veçanë që është dhe vetë temin që një diskutojmë vetë personalitetin e ti dhe kjo është shumë e rëzikshme për vendin si kur vetë fakti momentalisht. Do me thonë, ne vërtet nuk ka të drejt në drejtojt as BE-ja, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës se nuk do të keni mbështetjen gjithmonë, se të ke fundit këtë barë kanë vendos administratën ndërkomtare, por ne duhet të jemi me fat që në krah kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe qëfar po bëjmë aktualisht? Nuk po e shfrytëzojmë, s'pa ku kryeministri jonë, nuk po e gjenë forcen që të dali publikisht të kërkoj një emisar që tjetë në tavolinë. Ne ta bëjmë të fundit kusht në tavolinën e dialogut përfaqësues i Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Dhe as këtë gjë nuk po e bën. Prandaj këtë siç e thot Zoti Sadiku, këtu është rreziku. Serbia një gjë të tillë kanë deklaruar që edhe ne mund të kërkojmë. Le të kërkoj Serbia çfarë të doj. Le të kërkoj Serbia, Serbia ka orientimin dhe rrugën e saj, ndërsa ne fatbarsisht po e them e kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse ne e shohim sa në pozitë pa drejt jemi ne si Kosovë në raport me bashkinë evropiane, sidomos me vetë ndërmjetësuesin Lajçak. Nëse vërtet duhet kërku pak parime, atëherë vetë Zoti Lajçak nuk ishte dashur të qenë ndërmjetësues kur ai vetë shtetin e tij nuk mund ta binë për ta njohur Kosovën. Dhe ne kemi probleme pikrisht për mos njohjen e këtyre 5 shteteve të bashkësisë evropiane. Këtu e po sikur mos e kishim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky dialog, jam i sigurt të do të zgjasë edhe 20-30 vite, apo edhe më pak, por nuk do të ketë zgjidhje, edhe natyrisht se rendi botëror po ndryshon, e do të ndryshoj dhe nesër, dhe kjo është krejt në disfavorin e Kosovës. Pra ndaj ne po ngulim këmbë dhe po kërkojmë nga Zotni Kurti të ketë sinceritet dhe korektësi dhe të mos luaj me kartë të populizmit me këtë temë. Kjo temë nuk është e individit, kjo temë është e kombit ma gjërë se e Kosovës. Pra ndaj duhet këtë shumë seriositet në këtë temë dhe duhet jetë natyrisht në momentet caktuar shumë transparent, spaku, aje dhe njepë për sëris, aje duhet të na jepë një me kuptu vërtet
e do në bështetin e shtetit bashkuar të Amerikës, sepse ne kem pas probleme, zotin Kurti. Qeveria ne ka rënë pikrisht për mos pajtimet e zotit Kurtit në shtetit bashkuar të Amerikës me vetë presidentin. Dhe kjo është një problem shumë i madh. Dhe edhe sillet e ti sot aktualisht, ne na vëjnë në dyshim se zoti Kurti po e lun këtë kartë, sepse nuk po i vynë administrata e shtetit bashkuar të Amerikës. A mund ta ketë një nismë dhe sikur ai opozita për zimin e tij, si shpanë. Jo, opozita nuk mund të arxoj asnjë qeveri, kur s'ka mujt opozita merzu asnjë qeveri. Prandaj edhe është opozit, por un kom frikë se zoti Kurti arxoj veten për arsye se edhe herën tjetër e ka arxu veten, edhe ne nuk po kërkojmë urzu qeveria, na po kërkojmë përgjegjësi. Na po kërkojmë zgjidhje problemeve. Na po kërkojmë sinqeritet, sidomos to tema. Në qovë se ajë në heshtje, po i shkel fjallët e veta, ne po kërkojmë spaku, një fjalli ta formuloj qështë të doj, edhe dali, edhe të kërkoj qytetarëve se qenë ka situata ndryshe, jo qështë kemi bërë opoziten, edhe qështë kemi lypë votat. Kjo qenë ka situata ndryshe, ne duhet të përveshemi punës, dhe duhet të alojmë populizmin, anash, edhe natyrisht se temat çfarë është vetë dialogu e çdo shtetë. Edhe me demokracitë e konsoliduar, kanë sfida çdo ditë, por mbështetasit, apo politikanët, apo politikanët, që vërtet kanë aftësi, kanë korreksi dhe e duan vendin, e lënë anash personalitetin e vetë, dhe vetëm atëherë mund t'i bojnë zgjidhjet. Dëshiroj që ta përfundoj këtë debat me disa pyetje sa i përket shkarkimit të zonjës Doka. Fillimisht, si e pretet shkarkimin e tashmë ish kryetare së kryqëzës nga presidentja. Ju duke arsyshëm, arsyetimi i presidentis i pranushëm? Unë nuk dua me dhëndë vetës së drejten me vlerësu a u duke arsyshëm asu duke, ata duhet të shqyqojmë në aspektin kushtetus edhe juridik. Asa unë këmë mujtë me përcjel, masi që vetë nuk jam juriste, por përmes kushtetutës dhe ligjeve që i kemi në fuqi, fatë keqësisht, në gjerë shumë keqë, që vendimi i presidentes nuk ka bazë kushtetuse. Edhe kjo është te përshkënyse. Edhe njerë po përsëris, lidhja demokratike Kosovës, duke e sfidu vetë elektoratin e saj edhe kësaj rade, i ka dhënë votën, jo zonjës Osmani, si zonja Osmani, por i kemi dhënë votën një institucioni për mos të këthy brapa, edhe kemi pas besim, ndoshta dhe premtim, që ajo dhe t'alu në rolin e presidentes bazuar në kushtetutën e vendit. Dhe që ka thot kjo? Thot pan shmërin. Dhe nuk ka shembul matë konkret se sa kryesusi i KQZ-s, ose kryesusja. Unë mendoj se është një ngutje, dhe në normal se këta duhet të orientojmë prapë në aspektin juridik në kushtetutës. Po, a mund të një bashkem të opozites për inicimin e një... Nuk ka rëndësi këtu bashkimi i opozites. Kjo, në qovë se është jo kushtetuse, normal se do të gjinën hapat kushtetus për të shku deri dhe kushtetusja, dhe duhet në këthej një përgjigje. Por, unë nuk muj me pa e thënë edhe zhgënimin së kurse edhe kishë pasër drejt kushtetuse, unë kom prit nga zonja Osmani, që të najep shembul, edhe nuk mundim e mohu, që zonja Doka ka udhëhesh 2-3 parë zgjedhje në Kosovë, edhe Kosova është shembul në region e më gjë. Në njësuar dhe nga ndërkombëtare. Po, prandaj, që vërtet kemi pas zgjedhje të drejta demokratike, dhe po dhe si këtë kishë pas drejt kushtetuse që nuk shkru në askund që presidenti ka të drejt me zhgarku kryesusin e KQZ-s, unë konsideroj për shkak të përplasjeve dhe për shkak të fitores e madhe të 14 shkurtit nga vetë vendosja dhe përplasjeve cilat i ka pas vetë vendosja, presidenti është dashur të arruaj një balans dhe të tregoj edhe vetë kryesusit KQZ-s, edhe partive politike, se unë jam president dhe isho gjitha polët barabartë. Kështu në kisha pas dëshirë me pa presidentin e Republikës Kosovës, me gjitha të kjo qështet është duhet të shkojnë kushtetuse dhe të marim përgjigjen. Zotë Abdullah, do të inicioni se opozit këtë qështje për dërgimin e kushtetuese, ka pas raportime se ka takimet për përsuzve opozitarë. Po, besoj që do të dërgohet me të drejtë në kushtetuese, është diçka që thjeshtë është shkeli, flagrante, mirë po është menësi tipike, populiste, pra kur ne, po parafrazoj,
kemi fituar mbi 50 e kusur përqind të votave qytetarë, ne kemi drejt të bëjmë gjithçka. Dhe kjo gjithçka është tipike e parë në këtë çfarë kanë bërë me zonjën Daka, cila për punën e saj meriton dhe ka marrë lavdata nga më të ndryshme. Domethënë ajo i ka organizuar zgjedhjet ku kjo forcë politike, cila sot po e ngushton, edhe kjo forcë politike, cila po e rrëzon zonjën Daka, ajo e ka bë, nuk është ajo, po e ka, domethënë nuk e kam shëft vërtetën, ka qenë çdo gjë në rregull. Kjo është bravuroze çfarë ka bërë, për më keq në këtë rast mund të thuhet se sa me djallëzi zonja Osmani e ka bërë, krejt pak para dialogu, duke ditur që dialogu është shumë e ndërlikuar, shumë e madhe për nga rëndësia dhe do ta eklipsoj këtë çfarë ka ndodhur me zonjën Daka, besoj që jo se si opozit jemi këtu për t'i demaskuar të gjitha këto. Nëse më lejon, veç edhe diçka të them saj për këtë edhe një që është e tjetër, nga se kjo qeveri, zoti Kurti, vazhdimisht janë duke thënë saj për këtë dialogut se ne nuk jemi të korruptuar edhe si kryeministër, edhe si qeveri, prandaj shkojmë në dialog dhe nuk nuk dorëzohemi para presioneve, nga se vetëm ai që është i korruptum dorëzohet para presionit ndërkombëtar dhe fiton Serbia. Kjo është qasja që ka pas. Unë konsideroj që tani ne po e shohim që po ndodh diçka shumë e keqe, sepse kemi të bëjmë me ide korruptive. Zoti Kurtin kok i gufojnë idet korruptive. E shiqoni të kaluamën e tij të më hershme, jo shumë vite më hershme, po edhe tash së fundi, e dim çfarë ka bërë për shembull me demarkacionin. Ai, derisa ishte në opozit, ka marrë opozitar të tjerë që sot janë edhe kryetar kuvendi, ka shku, ka ngul flamurin kombëtar në Maltëzi, duke thënë se kjo është tokë shqiptare, kjo na ka takon neve, po këta hajnat për me mbrojt vetën dhe me mbet pushtet, me mvazhdu vjedhjen, e kanë shitë tokën shqiptare, ndërkohë që kur erdhë në pozit, si kundër është, edhe sot nuk e përmen mo tokën shqiptare, cila është çështje më e rëndësishme sot, çfarë do që ofta e që është më e rëndësishme se sa vlera e tokës shqiptare nëse është humbër, pse s'po përpjekje për me këthy atë tokë. Këtu është populizmi, kjo është aja që është detyre jonë, ta demaskojmë që qytetarit ta shose me kënë kemi punë dhe prandaj edhe rezikohet Kosova në dialog. Që ta përfundoj me zonjën Daka, ishin të kë pjesa e një analize se nëse është një vendemi ngotë shumë i zonjës Osmani, tashme i marë, është përfunduar ajo, po procesi mund të shkojnë e kushtetuar, ajo që ka ne kemi vrejt, është zonja Daka ka pasur një mandat kuptimin e nësaj që është ka qenim bështetër në lezë dhe arsyet, ne endë nuk i dim arsyet për cilat ajo shkarkua realisht, janë arsyet, ka bëndu një shkel ligjore, apo janë arsyet me motive politike, por në onën tjetër dhe ne duhet të jemi pak sa, le themi sincert, pozitat të ti, lanë Kosovë, ndonë se procedurat jenë pak sa kuptimin që ndjeken të administratës publike, ideja është që ka dhe mbështetje politike. Dhe nga njëherë ardhë janë këto pozita me mbështetje politike, pas taj e ka dhe efektin e kondër kuptimin që dhe shkarkimi është i tipit politik, që gjithë që nuk do i ndodhë në shtetit e konsolidume, po me qenë se Kosovë është vend në tranzicion dhe ka ende demokracinë pa konsolidume, sistemin politik le temi jo korekt, por ne si qytetarësh ne e vlerësojmë kuptimin e kur të vinë zgjedhjet, për shkak se si dini në ekonomi rregullatori tregut është ekonomia e lirë tregut, kurse në shkenca politike janë zgjedhjet e lira. Domethënë realisht përmes zgjedhjeve lira ne si qytetar kur shkojmë te kutia e ndeshkojmë se cilin subjekt i cili se cilat vendimet tek dorë nga premtimi me cilat i ka dhënë, po do të njëjtën kohë le të themi nuk është në ato të cilën e ka premtuar gjatë fushatës zgjedhore apo edhe historikut partijak. Unë ju falenderoj shumë, sinqerisht, për kohën dhe kontributin që dhatë në këtë emision, zonja Gaxheri, zotja Abdullahu, zotja Sadiku, po ashtu zonjën Krasniqi e falenderoj për kontributin që dhatë në lidhjet e drejt për drejt. Për fond, dëshiroj që të sqaroj edhe për shikuesit, sepse mund të thotë dikush që pse nuk ishin të ftuar edhe nga partit në pushtet apo përfaqësuesit e qeverisë, ne i kemi ftuar, kemi pritur që të i përgjigjen pozitivisht ftesës, i kemi treguar që kemi përfaqësues të opozitës dhe të shoqërisë civile, por nuk i janë përgjigjur ftesës. Sidoqoftë, ne mirëpresim edhe herave të tjera që të jenë të pranishëm, përfaqësues të partive në pushtet, por jemi të hapur edhe për opozitën dhe shoqërinë civile dhe të tjerë.
Unë shikues të nderuar, ju falenderoj shumë për vëmendjen që na kushtuat. Natën e mirë.